3 kohë që kalon shtëpi me qira del. Po thua. A di që është le? Vi me katër vetë ku të më qenë se jam ashtu. Ty edhe dëve të shojnë, i zajf si unë ti. Neve veç ka dy. E bo kjo edhe një veç në shtëpi me asi. Po me dorë se kam një. Po e milion këtu për shembull 10 hektar tokë. E shkon 2 orë i rreth, atje s'ja vlen. Ja ke nis me Po. mjedra, a? Çtu. Qëtu? Tash ja kam nisë si vjet edhe. Edhe çatje. Këtu ku mi miell pastaj. Kejt vet pi miell, a? Wallahi vetë. Bile këtu i mielli krejt me dorë. Kejt me Me dorë. shati me dorë i mielli i Atë se këtu i kam ma afër shtëpisë, po i kam ma larg ma problem. Ja, problem, ala. Po. Sistemi pik pik jo po s'ke Po, bo. jam le sistemi pik pik motorin në rej, e mushi ujë që po është gypi, jam mushi rezervorin. Ja, mire pas ke perfekt valloj një. Venin e kena të mirë, për gjithë s'ka. Ja, ky si katon i bukur shumë. është veni mirë, është që më thonë që po dolin njerëz, Po, ishin të elshu shumë, po be? e shtynë shumë, po dolin Libjan po jo duket ma mirë. A do me lëshu ti, e ke bo me? Ja, kur për jetë. Po thua, A di që është le? Vi me katër vetë ku të më qenë se jam e shtuja. po thua, veç me katër vetë. Ja, a? ju. Ja, me Ty edhe dëve të shojnë, i zajf si unë ti. Neve veç ka dy. E bo kjo edhe një veç në shtëpi me asi. Po me dorë se kam një. Se unë me dorë, se unë me dorë Lipjan s'kam ç'a bëj. Ja, jo. Nuk Vetëm kam ja ç'a nis bëj. Me punu dikon. Unë me dorë për shembull me nej në 2 orë, Mu blloku mu atë. blloku e milion këtu për shembull 10 hektar tokë. E shkon 2 orë i rreth atje s'ja vlen. Ja, si ja vlen. Isha i si së normal, ai për shembull, unë e shoh shumicën e katunit, e kanë lënë shtëpinë, 3 kohë që kanë lënë shtëpinë me qira del. Me qira jetën. Ajtë ku ta ko shtëpinë e vetë o tjetër sen. Po. A dhe s'pagun qira, I ka bo ranët Po e me kanë qira, drejt. me lënë shtëpinë, me do me qira. Po s'ja vlen. Nuk ja vlen. Po tash si cili Se cili ja qet rrethin atë vetëm. Unë së një përzina, asatina, asatina, të mi gjallarët e me kanë dalë, unë së një thëmë se ki dalë. Jo, së një Si thukur. cili ko ato të Idenë e vet. Po. E që u ankun këtu do që transport s'po ka. Po transport s'ko, se zoncat nuk po kanë udhë. Po ndurë është punojnë, për shembull, se ko femna, ko marsi si punojnë, s'kan kjerre, nuk kanë punë me shku. E për që ata i detyruhet, bo ki me lonë shtëpinë këtë, me dolë me qero, vish ko ki punës. Me në pot një jetë pak më të mirë. Që është? Fëmija të kanë bo për shkollë? Si vjetë kisme? A ka hit në zonsa? Vallahi, nuk e di se nuk i jam konë shkollë. Nuk e konë moti. Dolëm të shkollë. Hajde vllallën. Nuk jam konë shkollë, po them se një 5-6 vjet, një si më konë apo sa do të më resmi s'kam shkollë sa. Që është? Që tu pasol ki me mjella, Po ha? i kam pasoj. Që tu edhe qani na i kam 1 hektar. Livrune, që ku i kam edhe në aton, 1 hektar, këto e kam lënë pasoj se ma ofër shtëpi se si nuk ma lënë këlla. Këlla më që kam pas vjet, as një këlla më se nuk. Edhe pasulin peshet, ha? Po pasul. Vjet u konë thot. Hiç s'ka bo. Vjet.